Grupi i restauratorve të muzeut kombëtar të artit mesjetar në Korç ka në proces restaurimi një sër ikonash me një rëndësi të veçantë për trashëgiminë kulturore. Me përfundimin e tyre, ato do të ekspozohen për të gjithë ardhasit, për të dëshmuar vlerat e veçanta që ka ky muze, pasi një pjesë e mirë e tyre nuk janë ekspozuar asnjëherë më parë. Ky proces për drejtoren e muzeut, Fioralba Prifti, është tepër i rëndësishëm për konservimin e ikonave në kohë dhe në gjendjen e tyre më të mirë. Laboratori është gjithmonë në proces, është gjithmonë në nxjerrje në pa të vlerave të herpaseshme të ikonografisë sonë apo të objekteve të tjera liturgjike ose jo të mesjetës. Gjithmonë nxjerrim vepra të reja. Një ekspozitë do të hapet së shpejti me pikërisht me veprat e restauruara të vitit 2019, të cilat do nxjerrin më në pa punën e specialistëve tan dhe do të nxjerrin vlerat e këtyre, do zbulojmë ikona të papara ndonjëherë dhe me vlerat të jashtëzakonshme. Numërohen çdo vit gati rreth 50-60 ikona restaurohen nga laboratori dhe ndërkohë zbulohen dhe gjërat dhe vlera të tjera të pazbuluara më parë. Peç kësaj, Prifti shton se kanë zhvilluar dhe kanë planifikuar edhe të tjera aktivitete me qëllim promovimin e vlerave që ka ky muze me një fond tepër të pasur. Viti 2019 thot ajo ka qenë i suksesshëm, pasi është shënuar një numër i lartë vizitorësh kryesisht vendas. Sigurisht që ka pasur një shtim të numrit të vizitorëve, si vendas dhe të huaj, numërojmë rreth 17.000 vizitorë. Interesi ka qenë i madh dhe pozitive është që interesi më i madh ka qenë nga vendasit, vizitorët vendas. Dhe mund të themi që përgjatë gjithë vitit, çdo e diela e fundit të muajit ofrohet falas për vizitorët vendas. Edukimi mbi kulturën është një tjetër program i cili ofron gjithë nxënësit e shkollave të vinë dhe të njihen më nga afër me artin mesjetar. Gjithashtu ekspozita të ndryshme, siç ishte ekspozita argjënt, e cila nxori në pad disa objekte metalike, artin e të punuarit të metalit të çmuar. Në fund të nëntorit, në ambientet e UNESCO-s në Paris, do të ekspozohet për 2 vjet, do të qëndrojë ekspozuar për 2 vjet Ringjellja e Lazarit, ikon e pikturuar nga Konstantin Zografi, një nga artistët e mëdhenj të ikonografisë korçare të shekullit të 18. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar në Korçë ka një fond të pasur prej rreth 8.000 objektesh, ndërto rreth 400 ikona të ekspozuara në një formë të veçantë, si dhe objekte të tjera si ato prej guri, metali, drurit të gdhendur, letrash dhe tekstili.